dhe diso shteteve do të Evropës. Do të përshudzën base jo vendosmërin e madhe për kunder përgjegje dhe në anën tjetër për bënë qështë e mundur për të shku për para. Maksimalisht. Mos të harojmë se nuk është vetëm ky konflikt me NATO-n dhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. I kemi thënë edhe në këtë studio, edhe më herët, është konflikti i heshtur në Grenland, e cila është nobody's land, dhe kushdo që e merë shumë teritorin është i ti. Po. Rusia e ka një përparësi aty, ka tri aeroporte, ka bën furizime, merë teritore, bën shpime, e tjera tjera, Amerikanët e kanë një, Britanes një dhe Norvegjes një. Dhe vërën e latë është në përparësi. Pastaj, në Balkan, dim që ka ka ndodhë në Balkan, kësë sënon që në përmjet edhe Balkanit të destabilizoj NATO-n dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sa mund në tërë këtë halakon të ndizet dhe Balkani, pasi prezencën Rusia në Balkan e ka më të etabluarën në përmjet Serbisë. Dhe në tërë këtë konflikt luft në base në tentativa po të mundshme të ndodhë, sa rizikohet dhe Balkani që pamë edhe në grafikën e parë, nuk është se... Ta këthejmë edhe njerë grafikën e parë? E këthejmë, e zhja, po? Ukraina nuk është ashtë largë, por nuk është fare largë sa i përket valjve të ndikimit. Shikoni ku është Serbia, shikoni ku është Kroacia dhe Bosna. Serbia e festoj datën e pavarësis, ku asë një diplomat i huj nuk mori pjesë për shkak të pjesëmarje së Dodikut në Beograd. Po. Dhe mu pikrisht këta dy akter, që janë poltron të këti zëtriot në fjallë, Vladimir Putin, të cilët e zbatojnë politikën e ti në Balkan, deklaruan sot që me sjelet e tyre dhe deklarimin e tyre e vërtetuan që janë roktar apo për sjelës të verber të Vladimir Putinit. Dhe në përmjet tyne mund të ndodhë që mund të i skenojnë dhe skenarët të ndryshme të incidenteve të ndryshme. Do të rrezikohet dhe Balkani nëse natyrisht përthen dhe diçka më e madhe. Në përmjet Serbisë dhe Republika Srpska mund të ndodhë ndoj incident me të cilin synon ky despot që ta destabilizoj përfundimisht edhe këtë pjesë të... Ndështë të theksohet dhe problemi i një valjet të rejtë të emigrantëve nëse veç... Ajo është veç pasoj. Po, pasoj. Valja dytë, pastaj pasoja është pikrisht ato që e thatë, dhe pasoja tjera që do të ndodhin që nuk do të ndryshante, do ndryshante diçka, kështu thënë nëse në pushtet në Amerikë do ishin republikanët, që në mase njëhem pak më të ashpër në gjuhën e luftës në raport me demokratët. Po të dhe një deklarat nga Trump që tha se po të isha unë në pushtet, kjo nuk do të ndodhte. Jo, absolutisht. Administratë amerikane e ka të tabluar rrugën 10, 20, 30, 50 vjeqare, 100 vjeqare. Po. Ka programet ndryshme, përse cilin skaj të botës, e ka edhe njeriun dhe administratën e dedikuar, kështu që prezidenti Trump, ishë prezidenti Trump, mund të thetë këte, po në kohën e ti, mund në kohën e sundimit të ti dhe administratës të ti, ka ndodhur më e keqe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa i përket inteligjencës dhe vjedhjeve të informatave, apo ndikimit të luftës hibride në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dy operativistë rusë, dhe më thonë, kanë hinë servera me, normal, me grupet e vetat dhe veprimit, kanë hinë për servera dhe në Pentagon edhe në shtëpinë e barë dhe kanë manipulu me to, dhe më thonë... Ka posë rjedhjet më të mëllashtë. Po, rjedhjet mëllë të informat, po nuk qëndronë ajo, se administratë amerikane, thash, për shdo skut botët se ka veç strategjine për caktuarët se si dhe ku do të veproj, por nuk donë të shkoj e vetme, se akuzohet pas taj. Po. Donë të shkoj me Evropën, pasi që kjo ndonë me Evropë, me NATO-n. Po. Fali. Që mus ta ketë primatin. Që mus ta merë barën e përgjësi pas taj e vetme dhe ta akuzojnë si policë botëror. Pse? Nuk ka nevoj. Nëse ndonë diqka, po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës djetë historikisht që e shlirun edhe Evropën, edhe neve, edhe të gjithve, por në fund po akuzohen. Ska nevoj për akuza. Nëse dojmë, të bojnë zbashku. Pa shëmonë nuk do të ishte as kjo Evropë sët, pa shmangë që... Jo, sigurisht që zdo të ishte. Për ata që kanë harrunë të këshyrim për luftë në lidë botërore. Ta përmendim vetëm edhe një fakt. Në vitin 1945, këtu, takohen dy ushtri, Amerikanë dhe Ruse. Në atë kohë, Patoni, Generali Paton, këthejet Eisenhowerit, komandanti të forcave aliate. Edhe i thotë, urdrom, ma e për urdin, unë e hynë Moskë,
Nuk mund të nëndole askush. Edhe ai kthehet, ai jeti i qmendur që të luftojmë ne me aleat ton. Ai ka qenë gabimi më i madh i luftës dytë botënore në atë moment e Turqis. Së shku deri në fund. Që nuk e kanë kryer një herë për gjithmonë atë problem. Që mos më lënë rusit më rritë prapë. Dhe pastaj e të rjekin patonin. Për masat këqija. E të rjekin patonin në Sicili, ku vritet me një veturë, tjera, tjera. Në thonë, po, momenti historik i ka ikur aty. Më për fund të marrë epilog gjithë ky, tani me quajtë konflikt, por që mund të shëndrohet në luftë. Ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës, pasi është në vazhdim si po ndodhë sot, kur mund të marrë epilog si tërsi, që ja do të bëhen koncensione, marrëshje, ja do të kërset dhe lufta? Adini, si unë edhe njëre kom thonë në këtë studio, mas gjdo bisedimi, mas gjdo marrëshje, gjithmonë në prapavi ndjen edhe armatimin duke lëvizur. Zhurmë atyre gjithmonë ndihet. Po. Pra po e përsërisë. Nëse dëshëroni paqë, përgatitoni për luftë, sepse atëherë nuk ka luftë, se jeni të përgatitur, se edhe kundërshtari do të hezitojë të ju sulmojë nëse jeni të përgatitur për luftë, nëse keni potencial. Është mirë që diplomacia është aktive, edhe uroj që diplomacia ta kryjë këtë punë. Por nuk besoj me konstelacionin e forcave të cilat janë të dërguar, nuk besoj. Unë nuk e di datën e saktë, nuk mund të parashikoj, por do t'ja shkruj në letrë dhe do t'ju jap juve dhe kur të ndodh, nëse ndodh, e hapni ju lutem dhe më thuani a ku gabua apo jo. Okej, do ta bëjmë dhe publike, pasi ju thuani se alokimi i tërë atyre forcave nuk do të shkojë pa u shkrepur. Rusë njën me doktrinën e tyre që gjithmonë sulmojnë, jenë agresiv dhe nuk kanë pardon për asgjë, jenë gjak pirës. Ashtë për tepër kur për shumë dhe... Por gjithmonë pra pasoj ndodhet apo e kanë synim trektimin për përfitim një teritorit, një pjesës. Ka pak, ka pak. Zotë Musliu, falenderoj shumë për elaborimin e kësaj çështje që është hall botëror, por që nëse shpërthen do kishte efekt pasoja dhe në region, në Ballkan ku jemi dhe ne si Kosovë.